Ne kthehemi këtu të flasim tani për sportin, për rrugëtimin evropian të kombëtarës sonë, që në fakt vazhdon me dy ndeshje testuese, një prej tyre do të luhet sot mes Shqipërisë dhe Kilit, takim që do të mbahet në Parma. Do të diskutojmë me zotin Uvil Zajmi, që është koleg gazetar dhe shumë mik i mirë i imi dhe i programit. Zoti Zajmi, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit Gjoj nga ju, është kënaqësi e veçantë komunikoj dhe më mungon, që është e vërteta, sepse shpesherë jemi studio bashkë, më mungon prania juaj, prezenca ime, të jemi njëkohësisht bashkë. Besoj do kemi kohë, se e kemi kontarën në kampionatin Europian, kështu që do të takojmë me shumë kënaqësi. Edhe ky është një komunikim i veçantë dhe më vjen shumë mirë. Edhe mua më vjen mirë. Mirë, u bënë diskutimin nga mbrëmja e sotme, telashe të mëdha për Silvinion, tani e ka luksin që të thras mbi 22-23 lojtar, por pikpyetjet e mëdha do të shtrohen më pas. Çfarë të presim nga mbrëmja e sotme, Uvil, ju si person me eksperiencë në sport, çfarë do të prisni nga Silvinho duke patur parasysh dilemat e shumta të lojtarëve? Po themi ka patur diskutimet të shumta për sulmin, lojtarë që s'kanë marrë pjesë, po themi, në fushatën eliminatore, por që kanë kapacitet që fundmin a doli dhe Reymanaj në një formë më të mirë pas një periudhe, po themi, të dobët në karrierën e tij futbollistike. Çfarë do të bëjë Silvinho sot? Shiko, unë gjykoj që në praktikë të sfidave të ekipit përfaqësues, në përgjithësi me që po flasim për ekipin kombëtar, gjithmonë janë këto dilema, janë disa paqartësi, pasiguri dhe pikpyetje të mëdha se kush do të luajë, kush do të jetë në formacion. Në rastin konkret, unë mund të them që kemi të bëjmë me dy skuadra një farë mënyre, skuadra që e solli përfaqësuesen, pra që e solli Silvinho deri këtu dhe që meriton të jetë në konsiderat absolute, dhe kam idenë, mendimin që edhe kjo lloj filozofie qëndron në kokën e trajnerit kombëtarës, por që sigurisht kemi të bëjmë edhe me dy lojtarë, themun, që kërkojnë hapësirë dhe që një pikpyetje e madhe duhet apo jo të aktivizohen për potencialin që kanë. Sot është një test, por një farë mënyre hidhet edhe një hap i rëndësishëm për të parë, për të krijuar një ide cila do jetë strategjia, cila do jetë skuadra që do të jetë në botëror në Europianin e Gjermanisë. Unë më kujtohet sa herë që diskutohet për këto lojtar, më vjen ndërmend një detaj shumë i rëndësishëm në të kaluarën e largët, kur 50 vite më parë në hotel Donika, mendoni hotel Donika para takimit me Gjermaninë në 71-shin, trajneri Loro Borigi, një kolos strateg, i thot Astrid Ziut që pregatitës të do lushë në formacion. Nuk e dinte as kush dhe ka qenë një ndër surprizat më të mëdha në historinë e futbollit shqiptar, kur një mbrojtës do luat në kraun e majtë sulmues, pra që do të mërkon të voksin e një strategji që për kohën ishte një avanguardia. Ndërsa sot, mos harrojmë që sot është luks të kesh disa lojtarë të këtij niveli. Unë duke nisur pak edhe nga duke qenë pranë skuadrës, duke jetuar si gjithë ne, sigurisht që do të jem pak me mentalitet, mendimin e trajnerit që të ruhet pak skuadra që e solli deri këtu, sepse smundet absolutisht që për një arsye ose për një tjetër, dikush prej këtyre dhe të mungojë informacion. Sigurisht nëse bëhet fjalë për dëmtime, por në strategjinë, në atë që çfarë kjo skuadër solli, jam i mendimin që mund të jenë këto lojtarët pra, që duhet luajnë. Ju prisni jo shumë ndryshime të mëdha në Bërthan, pra. Absolutisht, absolutisht jo, dhe po çikosh formacionet që janë dhënë dje sot, ndryshimet janë shumë të pakta, por përjashtojnë mund lojtarët e dëmtuar, si në port kemi Ismailin pra, por që një farë mënyre nuk besoj që të ketë një lloj ndryshimi. Sigurisht që sot sfida i ka mundësinë që kryen zëvendësime dhe i gjithë opinionin Shqipëri duke mos mohuar në mënyrë absolute përsëris rolin e 11 lojtarëve, por në veçantit sulmit si ka leshet përgjësi që është pak i diskutushëm në raport me brojen, do doja që qikonin pjesën e parë këte skuadrë, atë skuadrë që nësohën... Me si ka leshin. Deri këtu, sepse çështja e vërteta ka nevojë dhe meritoj një mbështetje absolute duke dhënë kënaqësinë që të jenë lojtarët protagonist në këtë sfidë. Pastaj në Europian janë tre takime. Eksperienca ka treguar që jo në Shqipëri, se ne nuk e kemi patur këtë luks që të jemi protagonist në Europian, por falë organizimit
presidentit të federatës, gjithçka që kemi dy në rregun e 10 viteve pak a shumë, ti jemi dy herë në finalet e Europianit. Por nëse do t'i kthehem pak një ngjarje që ka të lidhe me Italinë e viteve 82, askush nuk e mendonte që Paolo Rossi i dënuar dhe vetëm një muaj serviti do të ishte në formacionin e ekipit përfaqësues, ndërkohë që Italia kishte Gracianin, Prucën, lojtar titullar të skuadrave dhe protagonist. Mjaftuan tre ndeshje të aktivizimit të Paolo Rossit, tre ose pesë ndeshje, për t'i dhënë Italisë Kupën e Botës. Pra, edhe në tilla raste, tre ndeshje, alternativat, mundësit, dhe që unë i besoj shumë kapacitetit, aftësive të stafit teknik me trenjerin e Silvinion Krye, sepse sot jepet mundësia absolute që të kenë dhe informacion të shumë të madhë për lojtarët që luajnë. Deri dhe për Asarin që është në Kore, apo jo? Mos mendojmë lojtarët që janë në Europë, që informacioni është absolutisht i boshëm dhe unë gjykoj që stafi teknik ka një informacion, ka një mundësi për të patë që ka, për të aktivizuar, apo jo? Ndërkohë, Zoti Zajmi, kemi një përzgjedhje të një ekipi si Kili, i cili ka eksperiencë në, po themi, kompeticionet ndërkombëtare, sidomos në kupat e botës. Një përzgjedhje e zgjuar kjo? Unë gjykoj që po, sepse mos harrojmë që Kili, emri është Kili, por lojtarët i luajnë në Europë, pjesa më e madhe e lojtarëve, nëse do t'i referohemi, madje edhe në Shqipëri, një lojtar kilian është. Më pëlqen përplasja me futbollin latin, se shumë mirë mundet të ishte zgjedhur një skuadër modeste, siç do jetë ditë shtenja Azerbajxhani në fillim të muajit qershor. Por një test jashtëzakonisht i mirë dhe i goditur është një përballje me Kilin. Mos harrojmë që nëse Amerika e Jugut ka 3-4 skuadra në ligë që kanë bërë historinë, Kili është një ndër to, dhe që asnjëherë nuk duhet nënvlerësuar, është një test i vështirë në aspektin fizik, në aspektin taktik, sepse është futboll latin. Por dhe në një test për të parë se ku jemi, pra me një skuadrë të vështirë, se mos harrojmë që dy skuadra në grup që kemi janë futbollit latin. Pra unë gjykoj një gjetje ideale për të parë për të bërë një test kësaj natyre. Por luajmë në territor armik, në thonjza, në Itali, që është pjesë e grupit, diçka po themi me mesazh edhe kjo? Shiko, unë në moment që ka ra shorti, e kam konsideruar një bonus të jashtë zakonshëm. Dhe një biset që kam bërë me Silvinjo, që është një personaj jashtë zakonisht i komunikushëm, dhe këshu kanë qenë përgjësi të rënjërët ekipit përfejsus, Rea, Dibjazi, ky janë shumë të komunikushëm, dhe duke qenë që ato kanë gjetur një atmosferë shumë dashamirëse në Shqipëri, dhe aq më tepër njohës të futbollit italian, aq më tepër që shorti në ramë italin, unë e kam konsideruar personalisht që përjashtoj aspektin sportiv,